Në fakt, po, besoj që në këto momente do të jemi live, kemi gazetaren tonë Lidiana Braçe, e cila është aty pranë për të patur edhe fjalën e kreut të komunitetit musliman. Duhet thënë që shqiptarët janë në një përfaqësi të madhe, edhe pritet që të kemi zyrtarisht edhe numrin e besimtarëve tashmë që është bërë edhe censusi. Po është momenti që ta ndjekim fjalën e Bujar Spajut, kreut komunitetit musliman. Përshëndetje të gjithve në këtë mëngjes të bukur të festës së Fitr Bajramit. Ju uroj gjithë besimtarëve musliman që Zoti të ketë pranuar agjërimin dhe gjithë shqiptarëve gëzuar festën e Fitr Bajramit për shumë vjet. Kjo fest qoftë një ditë e bukur dhe e mirë dhe për gjithë ditët e tjera paqe dhe mirësi e begati, paqim në familjet tona, për një Shqipëri sa më të mirë dhe të begat dhe i lutem Zotit të gjithësisë që vendi ton t'i sjellë përparim e mirësi dhe në familjet tona dhe anë kënd botës paqe dhe drejtësi. Ky bajram është një fest pas një përkushtimi shumë të madh, një maratone shpirtërore e cila ne agjëruam 30 ditë për Zotin, për krijuesin e gjithësisë, i cili na urdhëroi që neve të agjërojmë me vullnetin ton të lirë. Edhe sot kemi drejtën e plot për të gëzuar dhe festuar me gjithë njerëzit dhe për ta bashkëndar këtë fest me të gjithë këtë mirësi dhe këtë begati që Zoti na ka dhënë pas këtij përkushtimi dhe sakrifice shumë të madhe, që ta ndajmë pikë së pari me familjet tona, me njerëzit që kemi përreth dhe me shoqërinë tonë dhe të ndajmë gëzimin dhe haren. Edhe një herë gëzuar Fitr Bajramin për shumë vjet gjithë shqiptarëve dhe gjithë popujve anë kënd botës, Zoti sjellë mirësi e begati, paqe dhe drejtësi kudo në botë. Faleminderit. Mund të falen besimtarët në xhamin e namazjas. Unë e kam shprehur edhe përpara. Bajramet janë festa të cilat duhen ndar në për sheshe edhe në për vende të mëdha, sepse asnjë xhami e madhe me përmasa të saj nuk e merr. Është e pamundur, por shpresojmë që edhe ajo xhami do të mbaroj kur të mbaroj dhe do të falemi edhe aty për ditën e gjumë, po edhe për bajram, pse jo. Por gjithmonë sheshet janë të dendra, ju po e shikoni se si janë, nuk ka xhami në asnjë vend të botës që ti marr ta njerëz. Faleminderit. Gëzuar, faleminderit.